Të nderuar shikues e salamu alikum, është këtë takimi radhës në emisionin duke kërkuar përgjigjen. Prej takimi tonë të fundit, në adresën tonë elektronike pyetje hs.iv.s.p.com kanë arritur pyetje të shumëta, prej të cilave ne kemi përgjellur të, traj të trajtojmë disa prej tyre. Për të bërë këtë sonë të në studio me ne, do tjetë Hoxha Alaudina Bazi, të cilit i dëshirojmë mirës ardhje. Hoxha salamu alikum dhe mirës ardhët. Alikum salam, mirës Hoz pyetja parë person të thot e, i fali pesë kohë të namazit, ndërsa kur i fali sunetet gjithmonë lutjet e mia i bëj në sejdë, në çdo rekat, sepse kam dëgjuar se lutjet në sejdë pranohen. I lutem një këshill nëse po veproj drejt. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu në lërësuar lëvëdrojmë, i qojmë salavatë dhe selam e pejgamberit e ti Muhammedi sallallahu aleyhu wasallam, familjes, shokve dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe udhuzohën me udhuzimin e ti deri në ditën e gjykimit. Lutja në seqde, po sa qërishtë, është një nga gjëra që do të duhe besimtari vazhdimisht të praktikojë pra arsyyesa pejgamberes al sallallahu alajhi ve sellem thot edhe me një hadith se momenti apo situata kur robi i Allahut është më afër krijuesit të tij është momenti kur ai bjen në sejdë. Prandaj edhe ë nëse besimtari dëshiron të thotë jetë i përkushtuar dhe vazhdimisht do thotë në shpresën që Allahu xhala ala Allah t'i apranoj lutjet, atëherë vërtet do thotë vendi ku do duhet besimtari të bëj lutje është momenti kur ai bjen në sejdë. Mirë po, është disa prej ulemave, fukahave, e kanë ngritë dhe thotë si, si qështje se valë a do të duhej besimtari të bëj lutje, po e them eventualisht do të personale në kuptimin do thotë diçka nga lutjet e kësaj dhunjaje, duke qenë do thotë në namazet farze, dhe çështja tjetër a lejohet që besimtari këto t'i bëj në gjuhën e tij, do thotë mos t'i bëj do thotë në gjuhën arabe, por ti bëj në gjuhën amtare. Në lidhje me problematikën e parë, themi se posaçërisht dietarët e posa mëdhëbit Hanefiën më rigoroz në këtë dhe nuk preferojnë që besimtarit të bëj lutje e, për veten e tij apo për çështjet të mira të kësaj dhunjaje, duke qenë do thotë në namazet farze, por ata thonë se nëse dëshiron të lutet diçka për veten e tij personale, atëherë ti bëj këtë në namazet sunnete, dhe duket se kjo është më më e drejtë dhe do të duhet të jetë, do thot mota e besimtarit, pa, pra pyetja është për, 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 namazet po, Kurse ajo se a lejohet bëhet do thot në gjuhën amtare, pra se një pjesë e madhe besimtarëve nuk nuk dinë do thotë gjuhën arabe që ti formulojnë do thotë kërkesat apo lutjet e tyre personale do thotë me me gjuhën në, në gjuhën arabe. Themi se e saktë është se lejohet, po sa shish nëse nëse besimtari nuk e dinë do thotë gjuhën arabe, atëherë i formulon ato në gjuhën amtare dhe e lut Zotin do thotë për nevojat edhe gjërat që ai dëshiron dhe kët nuk ka gjë të keqe, Zoti i di më së miri. Një pyetje tjetër vjen nga një shikuese, thotë a bën gruaja ta di se ku burri ku i shpenzon të hollat e familjes, pra me të cilat e mban familjen financiarisht? Ë e, e dihet edhe sipas rregullave islame, po në përgjithësi do thotë në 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 familje se përgjithësi do thotë kryesor dhe ai nga i cili kërkohet do thotë që të siguroj familjen materialisht është do thotë obligim i burrit kjo. Edhe në këtë ai do thot burri është ai i cili obligohet të dalë të punojë dhe të sigurojë do thot familjes veshmbathjet dhe nevojat elementare të ushqimit, të vendbanimit e kështu me radhë. E në këtë sigurim a është obliguar apo a ka të drejtë gruaja që ti di të gjitha ato gjërat të cilat futen apo hyn do thot në familje, e kam fjalën do thot të, të, të mirat materiale apo paga e burrit kështu me radhë a është në formë obligative që që duhet me edit gruaja, themi se në parim nuk është diçka obligative. Dhe mirë po neve duhet me edit se familja ndërtohet në mirë kuptim dhe në në ndihmës të njëri tjetrit për të për të çuar përpara do thot familjen dhe për të evitu ato probleme qofshin edhe edhe materiale do thot me anë të kufizimi të harxhimeve në një në një aspekt për të siguruar siguruar atë aspektin tjetër që është më me rëndësi e kështu me radhë. Po sa që është në kohën tonë kur kemi vërtet vështirësi në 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 sigurimin do thotë nevojave elementare për familjet tona si rezultat i kushteve ekonomike. Prandaj them në rrethana të, të kësaj natyre, për të qenë do thot më e suksesshme një familje, atë duhet të ketë mirë kuptim edhe nga ana burrit, edhe nga ana gruas për për të vendosur do thot listën e atyre gjërave më elementare dhe më primare që duhet do thot sigurohen për familje edhe të, të fillohet nga ajo që është më e rëndësishme në atë që është më pak e rëndësishme. Atër për të arritur këtë, vërtet duhet një, po e them, kushtimisht një bashkëpunim apo një mirë kuptim në mes të burit dhe gruas, për arsuje se e, ka mundësi në disa raste që burit të jepë për parësi disa gjirave dhe të lejë keshë të thotë dis, disa gjira që jënë më rëndësi, ose edhe kundërta që gruaja nga mosdia e saj se sa ka kapacitet të thotë, po e them kushtimisht paga burrit të mbuloj shpenzimet, të kërkoj të thotë kërkesa të cilat nuk janë do të thotë të mundshme të të realizohen me pagën të së mërburri. Prandaj informimi ndërsjell dhe sqarimi i kësaj, pastaj bashkarish vendosja e atyre pikave apo gjërave më elementare që nuk duhet do të thot të, të neglizhohen në llogaritë e gjërave tjera më pak do thotë të, thot, të rëndësishme për të për të pasur do thotë këtë sukses do thotë në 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 në, në mirëmbajtjen e familjes materialisht atëherë unë mendoj që në rrethana tona duhet të më pas një mirëkuptim edhe nga ana e burrit nuk është e drejtë që burri thot se kjo është paga ime, unë e siguroj dhe gruaja nuk duhet di asgjë, çfarë i sjell unë e i sjell ë për arsye se kjo vërtet tregon një arrogancë, një mosrespekt nga ndaj gruas, edhe ndaj familjarëve në përgjithësi, po edhe në anën tjetër nëse gruaja e, tenton të thotë që të kuptoj çdo cent dhe të mundohet të jetë të thotë një një person i cili i rrin mi kokë, do thotë burrit dhe kërkon llogari edhe për çdo çdo gjë të vogël e kështu me radhë, kjo, kjo këto qasje që mund bëhen janë do thot ekstreme nga të dy palet dhe e humbin atë harmonin që duhet me pas një familje. Pra ndaj unë thras që vërtet dhe thot familje tona duhet kënd dhe thot respekt të ndërsil brenda familjes, burin dhe i gruas, gruen dhe i burit dhe të mundon së bashkarish dhe thot të të t'ja dalim bar, do thot familjes dhe sigurimin e nevojave elementare për fëmijët në përgjithësi, mos kalojnë do thot nga ato uh, anë do thot ekstreme që të mundoh do thot që njërin tjetrin ta akuzojnë me gjëra se ai e, nuk po e shpërfill kërkesat e gruas apo gruaja po kërkon shumë do thot në, duke mos pas mundësi ti siguroj burrit të gjitha ato e kështu me radh unë mendoj që në rrethana tona duhet të ketë do thot një një respekt thot, të thotë të ndërsjel në mes të burit edhe gruas dhe mendoj që burri nuk thëmë kushtimi që është i obliguar gjdo, gjdo detaj të ta informoj gruan mirë po në të njëtin kohë duhet jetë i hapur dhe të regoj të thotë mundësin shumën të sënë e merë për arsye se bashkarisht do thotë vendosen se cila është më prioritare të blihet dhe kështu do thotë të të të, të ket harmoni do thotë një familje dhe më konkretisht një në mes të burrit edhe edhe gruas zoti i di më së pyetja radhës vjen po ashtu nga një shikuese ajo pyet thotë a bën motra ta kryej haxhin për motrën e vdekur kryerja e haxhit për dikë tjetër që në gjuhën sh e shariatit quhet haxhi bedel është do thot një një veprim i njohur, një një jurisprudencë islame dhe nuk është kusht që uh, ai hax do thot e, që e kryen dikush dikush për dikë tjetër të jetë vetëm për persona të caktuar. Madje nuk është kusht me qenë edhe vetëm për njerëzit e afërt, ka mundësi dikush i huaj të bëj haxhin do thot për dikë që nuk nuk ka lidhje familjare në asnjë formë. Prandaj edhe kryerja haxhit që motra ta kryej haxhin për motrën e saj të vdekur nuk ka gjë të keqe, është e lejuar, por ajo çfarë kushtohet është që është që para prakisht kjo motër që donë me bo haqin për motrën e saj, që ajo fillimisht ta ket kryer haqin. Nëse ajo e ka kryer për veten, atëherë ka mundësi të thot për me kry edhe për për motrën dhe në këtë nuk ka gjithë keshë, zote i dhe më smirë. Kalojmë tek një pyetje tjetër, thot e kam gjetur një unas të dukatit në qantën time, i kam pyetur të gjithë të afërmit, por nuk e gjejt do të pronarin, qëfar më këshilloni të bëjmë e këta unas? Qështja e gjërave të gjetura, e shkurtimisht mund të themi se janë dy kategori. Kategoria e parë që ajo pasuri e gjetur me qenë një pasuri shumë e thjeshtë, jo diçka do thotë që ka ndonjë vlerë të jashtëzakonshme. Atëherë në këtë rast, nëse është diçka e thjeshtë, jo diçka me ndonjë vlerë të madhe, sikur të mund të jetë do thotë 1 euro, 2 euro e kështu me radhë mund të gjejë njëri, atëherë nuk është i obliguar ai të bëj të publikoj atë se e ka gjetë kështu më radhë, nëse dihet qartë se të kujt janë atëre ato i kthehen mirë po nëse nuk dihen pronari dhe nuk ka nuk ka pas mundësi të kuptoj me një hulumtim të shkurt atëre ai ka mundësi të i përdor ato dhe nuk ka gjithë në këtë. Mirë po nëse pasuria që e ka gjithë, apo malën që e ka gjithë, është një malë i vlefshëm, që do të thotë është e, e vleshme të njerëzit, atëherë në këtë rast, ky person nuk ka drejt me njëherë të përvecoj atë që e ka gjithëtur. Por jëndisa procedura që duhet a t'i bëj para para prakisht, pas taj ndoshta ta shrydzoj atë pasuri, nëse nuk, nuk gjendë të thot pronari, të thot isak të thot i asaj pasurie. Pra ndaj në rastin konkret, e, si që thot të thot kjo pyët, se e ka gjetë të thot këtë unaz në qantë, neve duhet ta kemë për se ajo nuk ka ardhë atje rasishtë, ka dikujt i kara apo dikush ka dashë melan aty e kështu me radh ë kjo është interesu, do thotë që tek familjarët ka pyetur, unë mendoj që ndoshta është e nevojshme të pyes edhe tek njerëzit m -m miket e saj ose nëse i kujtohet se ka qenë në ndonjë takim apo a hang apo ndonjë takim të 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 grave e kështu me radh dikush do thotë nga harreza ka menduar që është çanta e saj e ka vendosur e kështu me radh të interesohet dhe të hulumtoj vazhdimisht proklamoj do thotë se ka gjetë kët ka gjetë do thot një pasuri apo një onaz duke mos e përshkruar do thot se si duket e kështu me radh, kështu që për këtë duhet pres do thot një kohë mjaft të gjatë, do thot një kohë që tregojnë ulema deri në një vit. Dhe nëse gjatë kësaj kohe ajo vazhdimisht ka proklamuar është py, ka pyet njerëz dhe e ka publikuar me një fjalë do thot se e ka një mall të humbur në dispozicion dhe Kush e ka humbur atë let lajmërohet në këtë formë dhe vazhdimisht do thotë e ripërsërit do thotë këtë kërkesë apo këtë shpallje dhe ka lënë një vit dhe nuk paraqitet pronari, atëherë ajo ka drejt ta shfrytëzojë atë pasuri, qoftë do thotë me përdor ose me shit e kështu me radhë, mirë po duhet ta ketë parasysh se në gjdo moment pas saj kohë kur të lajmërohet do thotë pronari i sakt dhe e përshkruan atë pasuri se si ka qenë atëherë ajo obligohet ta shpaguaj, do thot atë qoftë edhe nëse nuk e ka, do thot atë unaz e ka shit apo e ka ndru e kështu me radh, obligohet që atë shumë do thot ja kompenzoj pronarit do thot të sakt, qoftë edhe pas një kohë shumë të gjatë për arsye se ai është pronari i, i asaj pasurie dhe duhet t'i kthehet ajo atij. Kështu duhet veproj dhe në këtë formë do thot veprohet jo vetëm për për këtë këto raste, po në përgjësi nëse gjemë një shka thotë të humbur, në këtë formë duhet të, të, veprojmë, për dhe duhet të të për, përfillim do thot këto procedura dhe pas kësaj nëse nuk arrim do thot ta gjejm pronarin atëherë ke mundësi do thot ta shfrytëzojm atë pasuri zotë dhe më së miri. Ai kanë falur pesë kohë namaz pejgamberë të tjerë para Muhamedit alayhis salam apo kjo adhyrim ka ardhur vetëm me ardhjën e pejgamberit të fundit nëse lexojmë Kur'anin famë lart, atëherë kuptojmë se falja e namazit apo namazi si dispozit nuk ka qenë vetëm një veçanti e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mirëpo me kët ibadet janë urdhëruar edhe pejgamberët para tij ashtu si që vërtetohet do thot në në me Isain alayhisalatu sallam i cili tregon për veten e tij kur komunikon me popullin e tij se Allahu xhala alam ka urdhëruar mu thot që ta fal namazin deri sa të jem gjallë. Pastaj edhe për Ismailin alayhis salam kur flet Allahu xhalla wala për kët pejgamber, tregon se ka urdhëruar do thot për në faljen e namazit dhe në dhënien e zakatit e kështu me radhë. Prandaj themi se namazi si namaz si obligim apo si ibadet si adhurim si rit ka qenë i njohur edhe para pejgamberit sallallahu alejhi wasallam mirë po nuk do të se detyrimisht ka qenë edhe në mënyrën fizike praktike ashtu siç e praktikojmë ne ka qenë e njëjtë tërësisht. Ka mundësi do thotë që disa veprime mos kanë qenë të njëjta ashtu siç aplikojmë na do thotë qoftë në ngritjen e duarve apo në leximin e kështu më radh, pastaj në ruku e sejdë e kështu më radh, por si adhurim ka qenë i njohur dhe përmendet do thotë në Kur'anin famlar. Pastaj gjithashtu nuk ka ndonjë argument të drejtë për drejt se të gjithë pejgamberët janë falë do thot pesë kohë namazeve. Ka pas mundësi të kenë ata do thot kohë të ndryshme apo më pak e më shumë e kështu me radh. Pra nuk është decisive se pesë kohë namazeve kanë pas do thot të gjithë pejgamberët, madje edhe pejgamberi jonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e dim, kur ka shkruar do thot në natën e Mirazhit dhe kur është obligu namazi ashtu siç vërtetohet në hadithe të sakta fillimisht është obligu në 50 kohë do thot 50 namaze mi fal njeriu gjatë ditës pastaj ajo është reduktu do thot në gjys pastaj ashtu do thot është ka vazhdu do thot të reduktohet para se me zbrit pejgamberi mu kthy pejgamberi sa në tok deri sa është kthë, është reduktu do thot në pesë kohë të namazeve e që vërtet e arrin vlerën e 50 namazeve si se ti fal njeriu do thot 50 namaze gjatë ditës. Prandaj kjo është do thot ajo çfarë njihet në lidhje me namazin tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe popujt apo pejgamberët para tij Zotit i mëshirës. Një pyetje tjetër thot jam një motër muslimane dhe a mund të falësh pas rrape, pra ti kem këmbët e mbuluara deri te zogu i këmbëve. Edhe kjo problematik, që është ja e faljes se namazit për femra, dhe thot duke i pasur këmbët e zbuluara, dhe thot pa qërape, është dhe thot tem debatit e fukahat në përgjësi, dhe ajo është fardihet nga në medhebin, në medhebin Hanbeli, Maliki dhe Shafi, është se ata e kushtëzojnë, dhe thot në bulimin e këmbëve, gjatë faljes se namazit për femra, dhe argumentojnë me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilën e shënon Hakimi ku me një rast e ka pyetur Ummu um, Salama, gruaja salalale, usallem, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pyet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam a ka mundsi gruaja me fal të thot namazin duke pas një veshje që i thuhet në gjuhën arabe dirr e në Fjala është do thot një lloj veshje e cila vishet do thot nga supët deri deri te këmbët do thot është një veshje po e mbulon do thot kët pjesë komplet dhe Ummu Seleme e pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam a ka mundsi gruaja me fal namazin duke veshur do thot vetëm kët veshje edhe një shami mbi kok dhe mos ket ndonjë veshje tjetër atëre pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është përgjigjur ka thënë se lejohet me fal namazin kët form përderisa ai dirai do thot ajo veshja i mbulon edhe këmbët e gruas në kët rast ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se lejohet ndërsa mendimi i dietarëve hanefi është se ata nuk e shohin do thotë si kusht mbulimin e këmbëve gjatë faljes së namazit për femra dhe mbështetja e tyre niset nga fakti se këtë hadith të e citova pak më herët me cilën kanë argumentuar shumica e fukahave është një hadith e shënon do thotë Hakimi dhe Tirmidhiu, mirë po nuk është një hadith i fortë që arrin do thotë shkallën e fuqisë për të argumentuar me të për të për të bërë do thot obligative mbulimin e këmbëve, pra është hadith që nuk arrin shkallën e, e saktësisë, do thot për të për të argumentuar me të. Prandaj ata kanë thënë se nuk kemi ndonjë argument do thot të qartë, decidiv, të saktë që do ta kushtozon te mbulimin e këmbëve, prandaj edhe nuk e kanë padë po, do thot si diçka obligative kët. Dhe e, themi se e sakta është kjo që themi se nuk është kusht do thot që namazi mos të themi do thot nuk pranohet nëse gruaja do thot falet në, me këmbë të, të të zbathura për arsye se përderisa nuk ka diçka ndonjë argument deciziv atëherë e sakta është të, që mos obligojmë diçka do thot në formë të, të drejtë për drejt apo të ngarkojmë do thot besimtarët do thot me kët dispozit përderisa nuk kemi ndonjë argument të qartë Po në të njëjtin kohë themi se nëse uh, muslimania e bën kët, do të thotë, imbulon këmbët uh, për të qenë namazi i i saj do të thotë i plot dhe uh, më sigurt, atëherë kjo do të ishte më drejt. Edhe themi se uh, në parim nuk është kostë, mirë, po nuk do të ishte e drejtë besimtarja të neglizhoj kët punë që uh, të falet do thot pa pa çorapa, nëse e bën kët do thot do të ishte më e mirë dhe më e drejtë, po jo në formë obligative. Sa për sharrim themi se edhe ata dietar do thot shumica do thot gjumhuri, Malikit, Han, Hanbelit dhe Shafit, të cilë thënë se është kush në bulimi nuk kush zojnë do thotë të mbathën qerapat, thënë nëse gruaja mbulon do thotë me diqka tjetër, qoftë me atë veshjen që e ka do thotë përmbi dhe nuk duke në këmbet, edhe kjo është e mjaftushme, pra nuk është obligative qerapet, gjithë uh, do gjithë që ka mundës i do të timbulu në këmbët, edhe kjo është e mjaftushme. Zotë e ti më smiri. Ho, para se të vazhdojmë me pyetje tjera, fillimisht do të bëjmë një shkëputje të shkurtur. Shikuas në të nërruar, të sëndroni me ne. Kthejemi pas pak. Shikues të nderuar, u rikthyem në studio për të vazhduar me pyetjet që kanë arritur në redaksin tonë. Hoj pyetja radhës së tot, çfarë pasoja ka kur një burr bën zinë? Pra, edhe pasojat individuale, por edhe ato familjare nëse burri është i martuar. Vërtet do thot zinaja apo amoraliteti është do thot një nga mëkatet më të mëdha që mund t'i bëjë do thot besimtari dhe është një një nga gjërat do thot që edhe Allahu xhalla ola në Kur'anin famlar, po edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithe shumë ta e ka do thot në shumë raste do thot e kanë nënçmu dhe e kanë qortu do thot ata njerëz të cilët bëjnë do thot si veprime dhe i janë kërcënu do thot me dënime të shumta, pastaj me dyfishim do thot të dënimeve në në ditën e gjykimit, pastaj me dënim do thot në në natën e varrit do thot apo në në jetën e barzakhut e kështu me radh kemi shumë hadithe të cilat edhe ajete kuranore të cilat vërtet kërcënohen ata njerëz se cilët janë të shpërfillur e shpërfillin apo e e, e bëjnë do thotë këtë mëkat do thotë të shëmtuar. ë dëmi i kësaj do thotë në disa hadithe ka ardhur se vërtet të, që ndërlidhen do me kohën tonë bashkohore që fatkesi shumë për njerëzve e konsiderojnë si gjë shumë të thjeshtë, të thotë, tradhim bashkëtorë apo edhe zinan e amoralitetin dhe marrja me këto punë, thot, të thotë, të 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 ndyta, e konsiderojnë si diçka shumë të thjeshtë dhe si diçka edhe të zakonshme fatkeqësisht dhe kjo nuk është gjë tjetër veç se edhe vërtetim i atyre haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi cilat kanë ardhur se vërtet në prej shenjave të kiametit është edhe përhapja e zinas, në thot, tek njerëzit në atë masë dhe në atë formë sa që shumë prej njerëzve do thotë e konsiderojnë do thotë diçka shumë thjesht dhe diçka do thotë shumë normale, e që faktikisht do thotë kjo është do thotë një vepër shumë shumë e, madhe dhe shumë e keqe tek Allahu xhalla wala. Dënimi i kësaj do thotë në çysh përmendën do thotë në ditën e gjykimit është se është do thotë zjarri i xhehenemit, do thotë të tillë njerëz të cilët janë marrë do thotë me zinë dhe kanë kanë shkel do thotë kanë vepruar do thotë këtë ndalesë kërcënohen në ditën e gjykimit me zjarr të xhehenemit dhe është shumë e saktë se nuk është mëkati i njëjtë sikurse personi i cili është i pamartuar e bën mëkatin me atë person i cili është i martuar dhe e bën këtë mëkat. Nuk është i njëjtë, por megjithatë nuk do të thotë se ky i cili nuk është i martuar e ka më ka, do të thotë është i lirum apo i arsyetum ashtu siç pretendojnë disa. Pra arsyet se kemi edhe një kategori të njerëzve të cilët mendojnë se nëse njëri është i pamartuar, atëherë edhe nëse nëse e shkel apo e bën kët haram, nuk ka bajë të keqe, e kurse a njëri i cili është martuar, atëherë a i vërtet, a i ka të dhe ka bëgjë të keqe. Ne ve themi se kjo është më katë i madhë për të dy palet, edhe për atë që është i martum, edhe për atë që është i pa por kjo i cili është i martum dhe e bën këtë, vërtet e dhatë denimi ti është më i madhë, edhe në këtë botë edhe në botën tjetër, zote edhe më A ka ndë një lutje të veçanë që duhet drejtuar Allahot për të na begatuar me fëmi? Nuk ka diqka të decidive, me një fjalë do thotë nuk ka ndonjë hadith apo ndonjë dua që pejgamberi sallallahu alajhi ka porosit ata njerëz që ndoshta në formulimin se personi i cili është sprovu me mos pasjen e fmive që ta ledzoj këtë dua apo ta shpeshtoj ledzimin e kësaj duaje, në këtë formë nuk kemi ndo një hadith. Edhe në Koranin famlart nuk kemi diçka që me të cilën do të drejtoheshin njerëz të cilët sprovohen me këtë sprov, që të lexojnë do thot ndonjë lutje caktuar që Allahu xhala wala tu jap atyre fëmijë. Mirpo nëse i bëjmë një hulumtim Kurani Koranit famlart, dhe ne e dimë që Kurani në pjesë një pjesë e madhe e Kuranit famlar janë shembuj Allahu xhalla wala sill të njerëzve shembuj të popujve shembuj të kohëve shembuj nga të cilat besimtari përfiton mëson dhe në bazë të asaj do thotë edhe edhe vepron në përditshmërinë e tij e nga këto shembuj pejgamberi Allahu xhalla wala në Kuranin famlar e përmend një pejgamber e ai ka qenë Zekriaja alayhi salam, një nga pejgambert e Zotit të Madhreshëm, i cili vërtet ishte sprovu me këtë sprov. Do thotë nuk kishte fëmijë në kohë të gjatë, do thotë ishte i martuar, por Allah xhala nuk i jepte fëmijë dhe do thot ngjarja me këtë njerëj përmendet edhe në surën Ale Imran, edhe në surën Anbiya, edhe vende të tjera, po në formë më konkrete në këto dy sure, ku Allah xhela të tregon për të se ai ka bërë disa lutje ndaj Allahut të Madhërisëm edhe për me pas fëmijë kur thot Rabbi habli min ladunka rahmatan habli min dhurriyatan tayyiba ku uh, Zekiriaja i lutet Allahu xhela o, o Zoti im më jap mu do thot uh, prej begative tua më jap do thot uh, pas ars të mirë inna ka sami'u ad vërtet ti

Zekiriaja i thot apo e lut Allahun xhallahu o Zoti im mos më lën kët kët botë do thot të vetëm do thot pa pas pas ars dhe vërtet ti je trashëguesi më i mirë festajebna festajebna lehu do thot në vazhdim të ajetit Allahu xhallahu ala po bot ne i jemi përgjigjur ati, që po kuptojmë se vërtet Allahu xhallahu i është përgjigj kësaj lutje dhe tregohet se Allahu xhallahu pas një kur në një moshë shumë të shtyrë Allahu xhalla ula Allah e begatoi me me fmi, me djal, madje i dhuroi do thot djal, i cili në të njëjtin kohë u bë edhe pejgamber dhe është fjala për Jahjan alayhi salam. Dhe unë e këshilloj do thot ata njerëz dhe ata besimtar, që ndoshta sprovohen me sprovën e mospasjes fmi pasi që të martohen një kohë, që të shpeshtojnë do thot lutjet e Zekrias, ti gjejnë do thot në në Kur'anin famlar, në surën Ale Imran, pastaj në surën Anbiya e kështu me radhë dhe të bëjnë do thotë të njëjtin lutje ashtu siç e ka bë do thotë Zekiriaja alayhis salam dhe, dhe ta shpeshtojnë do thotë kët lutje dhe shpresoj që ashtu siç Allahu xhalla wala ja ka pranu lutjen këtij pejgamberi që edhe të tillëve dhe njerëzve që janë sprovu do thotë me kët sprov Allahu xhalla wala tu jap do thotë ti gëzoj do thotë ti begataj me me fëmijë zoti i mëshirë një shikues pyet a obligohem ta fal namazin edhe në rastin kur punoj të ditën pa ndërprer dhe rrobat i kam të papastërta për shkak se punoj në ndërtimtari këtu duhet të bëjmë një sqarim që është i nevojshëm për të gjithë posaçërisht ata njerëz që të, të falën se termi papastërti dallon nga ajo çfarë ne kuptojmë do thotë në në përditshmërinë tonë nga ajo që kuptohet në terminologjinë e fikut, posa që është kur themi se është kusht që roba tjenë të pasër ta e, për ta falër namazin, atër do të kuptojmë se nuk është për qëllim që ato jenë të duke në pasër në gjdo formë. Për arsuje se nëse ta zem një shambull shumë thjeshtë, nëse një njëri është duke ecur rrugës, po them duke shkun gjami dhe kalon bjenë në një baltë, edhe mundet do thot Miranda një kokër balt dhe ai thot se tash rrobat më kam përly, e kam do thot kët balt do thot në tesha dhe duhet mi hi këto tesha nuk është e vërtet për arsye se balta nuk është ndëtypescript nuk është papastër ti ka mundi si njëri më fal edhe në sekondë një pjesë do thot të baltës në në teshat e ti për arsye se balta në vetvete edhe pse ndoshta ne në adetet tona e konsiderojmë si diçka të papastër dhe e pastrojmë atë për ta falur namazin papastërti pastërti trajtohen do të gjërat që janë të ndyta në vetveten e tyre sikurse urina, pastaj nevoja e madhe e do thotë këto gjëra janë do thotë të papastërta. E jo do thotë gjërat të të cilat neve do thotë në përditshmëri i konsiderojnë do thotë si gjëra të papastra. Prandaj një njerëz i cili punon do thotë në ndërtimtari dhe ka mundësi teshat e tij të ketë me po them me ato me ngjyrë ose me me beton ose me gjëra të cilat punon ai në përditshmërinë e tij me hekurin nëse e përdor do thotë ka mundësi ti përlyhet do thotë me me ato vajra të cilat janë të të lyera ato ato tesha nuk themi se ky njeri i ka rrobat që detyrimisht duhet të heqë për ta falur namazin përderisa nuk janë nuk nuk janë të përlyme me ndëtyra E, e, si kurse që është do thot urina apo gjaku e kështu me radhë, atër e themi se si a lejohet mi falë namazin. Prandaj ndaj një njëri cili punon në ndërtim tari dhe i ka teshat e punës dhe vjen kohë e namazit, për të nuk është e drejtë me thonë që unë spjefali namazin tash, për arzuje se robat i kam robat e punës, po për i la dhe thot kur shkojnë në shtepi, i heq këto robe, i vesh do robe tjera, edhe atëher i fali namazet kaza, dhe thot ashtu si që veprojnë shumë fatkecisht, themi, i themi personit të tilë, kur të vjen koha namazit, i nuk ke nevoj mi heq teshat, për derisa nuk i ki të ndyta, apo të papasrëta me ndytsira të, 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 të atëherë ti mjafton do thot, atë të thotë atë formë të marrësh abdes dhe ta falësh namazin edhe pse i ke tëshat të e punës nuk ka gjë të keqe apo një njëri për shembull automekanik i cili punon do thotë është vështirë ti mbaj të thotë vazhdimisht tëshat do thotë të, të pa përlyera do thot me ato mjete dhe punë të cilat i bën, edhe të tillit i them në të njëjtin form, edhe kështu duhet veproj do thot besimtari e në asnjë formë ti lejoj vetes se ti ti kaloj do thot kohën e namazit me arsyetimin se i ka rroba do thot të papastërta me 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 gjëra do thot të përditshmëris apo punës që i bën ai. Zoti di më së ta kërkoj gjësendin që dikur ja kam falur dikujt. Pra është bërë, është penduar që ka falur diska dhe dëshërën të rikëthejata jënë dy themi dhe thot faza në qështjen e faljes e gjërav. Pra rësënjë se vërtet njëve duhet ta kuptojmë fillimisht se qështja e dhurimit të gjërave apo faljes e gjërav është diqka e preferuar në islam edhe është mirësi, të thot, konsiderohet diqka mirësi, diqka që i pobon mirë dhe ki se vape për te. Dhe këtojnë dy themi dhe thot në qështjen e gjërave që dhurohen, jemi, kemi dy faza. Faza e parkur Për shembull, themi njëri i premton dikujt se do t'i dhuroj diçka. Do thotë nuk ja ka dhënë direkt, po e thon ta vao. E tash në këtë se a është i obliguar që ky të thotë ta çojë në vend këtë fjalë apo këtë premtim të dhënë apo nuk është i obliguar, në këtë ka debat debate ulemat dhe shumica dërmuese ulemave thonë se nuk është i obliguar me në vend do thotë atë premtim apo atë fjalë që e ka dhënë, për arsyesë se e kam fjalën nuk është i obliguar, nuk ka drejt ai me me çit në gjyq edhe mi thon o filan tim ke thonë se kimë ma dhan po e them këtë tesh apo këtë gjë dhe tash s'ma ke dhënë dhe me e akuzu do thot për për mos dhënien e asaj asaj gjëje që ka i ka thënë se do ta jap. Dhe thonë se kët nuk është i obliguar ta çojë në vend. Mirë po nëse ndodh ky dhënia konkretisht për shembull ja ja jap dikujt një gjë, dhe pas një jave, një muaji, një viti t'ia ja kërkosh ti ta kthesh, kjo është do thotë diçka e e, jo e rregullt dhe është e ndaluar. Pejgamberi sa sa në një hadith të saktë thot e, kur krahason shembullin e këtij thot shembulli i këtij personi i cili jep diçka, pastaj kërkon ti kthehet ajo është sikur se shembulli i qenit i cili e vjell do thot vjell diçka, pastaj atë që e ka vjell e han prap kështu do thot e, të, e, thot këtë për e bën do thot kët krahasim pejgamberi sa për të treguar se sa e dëmshme dhe e keqe është kjo shprehi për njeriu që të jap diçka pastaj të kërkoj do thot që ajo ti rikthehet. ë në një hadith të për afërt me kët ka ardhur se kjo është ndaluar përveç një rasti ajo kur baba i dhuron diçka djalit të vet, në kët rast ka drejt, do thot me e rikthy, për arsye se si është e saktë në një hadith tjetër edhe edhe djali, edhe pasuria e djalit është e babës. Prandaj ka drejtë të thotë më ia marr, do thotë pasurinë djalit edhe në këtë nuk ka mëkat, do thotë muslimani. Kurse njerëzve të tjerë nuk lejohet besimtarit do thotë tua të kërkoj prej tyre tua rikthej një gjë që ai me vetë dëshirën e tij do thotë ju a ka dhënë dhe e, faktikisht konkretisht do thotë ju a u ka dhënë atë atyre. Zoti i më Hozë, kjo ishte pyetja fundit për emision në Santëm, ne ju falenderojmë që sonë të ishit në studio me ne. Edhe unë ju falinderoj për ftesën. Shikues të ndëruar, kjo ishte tëra që kemi përgaditur për emision e sëntëm. Ne do të takojmë javën e ashme dhe presim të nashkrua një pyetje tuaja në adresën tonë elektronike pyetje e qësëiviskësë.com. në javën e ashme, esra më alikum.